أذان. أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सबसे पहले तुम्हें ये Më së pari dua t'ju them se për Gjuman xhamati ka marrë me qira një vend këtu dhe thuhet se edhe Gjuman e ardhshme këtu do të falet Gjumaja. Këtu nga që është shumë afër aeroporti edhe për shkak të lëvizjes së vazhdueshme të avioneve mundet të dëgjoni zhurmën e avioneve. Unë do të mundohem që pavarësisht nga zhurma e avioneve të ma dëgjoni zërin dhe të ma kuptoni fjalën. Kjo zhurmë varet edhe nga drejtimi i erës. Nëse është drejtimi në këtë anë, do të kemi më shumë zhurmë, nëse nuk do të kemi në këtë anë, do të kemi më pak. Sidoqoftë, për shkak të vendit të ngushtë në xhamin Beitus Sobuh, nuk mund ta falim Gjuman. Edhe xhamati i Gjermanisë nuk ka gjetur dot në një vend me qira, në një vend tjetër me qira. Unë mendoj që nëse do të përpiqeshin më herët, edhe mund ta gjenin, por nganjëherë njerëzit kanë shprehi që përgatitjet i fillojnë në fund edhe mbeten në shpresë se puna do të kryhet. Sigurisht, me bekimin e Zotit disa punë edhe kryhen në xhamatin ton, sidomos në atë mënyrë që nuk kryen në xhamate të tjera, por kjo nuk do të thotë që ne të mos bëjmë para përgatitje. Kjo shpresë e tyre dhe mungesë vëmendje dhe mos praktika që shkaktoi xhamatin e Gjermanisë që ndërtesën që kishim bler ngjitur me xhamin Beitus Sobuh, ende nuk arritëm të realizonim ndonjë program atje sepse nuk kemi marrë leje nga bashkia që ta përdornim atë si vend të xhamatit. Vitin e kaluar kur kam ardhur në Gjelsa, një xhuma ishte falur në Beitus Sobuh dhe për shkak të vendit të ngushtë ishte bërë njoftimi që fëmijët dhe gratë të mos vinin për xhuman. Atko unë kisha thënë organizatorëve të xhamatit të Gjermanisë që merrni sa më shpejt lejen e përdorimit të godinës Beitul Afiyet, pra ajo godinë që është blerë përballë Beitus Sobuh. Për mendimin tim, ose të paktën për bazë të raporteve të tyre, këta po përpiqen që nga ajo kohë, por bashkia gjithnjë çdo ditë më shumë sjell në një pengesë. Këto gjëra këta duhet i merrnin parasysh paraprakisht që bashkia nuk është shërbëtore e tyre që ata kurdo herë të shkojnë të merrnin lejen të gatshme, që atëherë kur ishte bler ai objekt, duhet të bëheshin përpjekjet maksimale në kohë që ai vend bëhet edhe i përdorueshëm për xhamatin. Nëse do bëheshin ato punimet, që atëherë sot nuk do të privoheshim nga ajo godinë. Edhe pse ky vend që falim sot, sipas mendimit të tyre ishte i madh, por për shkak të pushimeve të Pashkëve
erdhen më shumë njerëz, edhe kjo po duket ngushtë. Ka 2-3 vjet që është bler ajo godin, pra Baitul Afiyet, por ende ne nuk kemi leje ta përdorim atë për shkak të disa pengesave. Atëherë kur ishte bler ajo, edhe situata e botës ishte pak më e mirë se sa është sot, duke u referuar muslimanëve, dhe mund të merrnim lejen më shpejt se sa të mund të marrim sot, sidomos sot kur këta njerëz kanë më shumë rezerva ndaj muslimanëve. Për këtë arsye ka pengesa më shumë, mbase Amir Sahibi dhe organizatorët të mund të thonë se nuk është kjo arsye. Sidoqoftë, shkujdesja është evidente dhe është një zvarritje punësh, dhe për këtë arsye ne po shikojmë pengesa sot. Allahu i madhrishëm u dhënë mendje organizatorëve dhe i ruajt nga pasojat dhe i bëf që ta të bëjnë punët duke menduar mirë. Ju keni zgjedhur vetë përgjegjësit tuaj, kështu që është edhe detyra juaj që ju të bëni lutje sa më shumë që organizatorëve tuaj të mos u dalin pengesa dhe punët e tyre të bëhen sa më shpejt. Sidoqoftë, tani siç kemi parë vetëm në 2-3 disa minuta kalimin e shumë avioneve edhe kemi dëgjuar zhurmën, s'kemi çfarë të bëjmë, duhet ta duroni. Një tjetër zgjidhje mund të ishte që të thuhe antarëve të xhamatit të vinin sa më pak, edhe grave të thuhe që të mos vinin sot. Në vendet ku xhamati ahmedianët persekutohen për shkak të situatës, bëhet njoftimi që gratë të mos vinë në xhamit e xhamatit. Aljazair, pra në Algjeri për shembull, ka ahmedianët nuk mund të falen namaz bashkërisht as në një shtëpi. Pra atje kemi probleme për shkak të ligjit të egër mizor, ndërsa këtu ku kemi lirinë fetare, nëse do të kemi pengesa të tilla, atëherë ato do të jenë vetëm për shkak të dembelisë son dhe të shkujdesjes son dhe të mungesë informimit ndaj ligjeve. Sidoqoftë, në të ardhmen, jo xhuman e ardhshme, por në vitin e ardhshëm, inshallah, kur do të vi prap, shpresojmë që ajo godin të jetë e përdorueshme, pra të kemi marrë lejen, ose këta, pra xhamati i Gjermanisë, të ketë gjetur një vend tjetër ku gjithë së bashku të mblidhemi dhe lehtësisht mund të falim xhuman. Kjo ngushtësi mund të largohet në Baitul Afiyet për pak kohë, sepse xhamati alhamdulillah po zgjerohet çdo ditë më shumë, kështu që çdo vend që do ta blejmë pas një farë kohe ai vend do të ngushtohet, por nuk duhet të ndodhë që ne të marrim një vend dhe për shkak të shkujdesjes të kalojmë disa vite edhe pa e përdorur atë të themi se ai vend u bë i ngushtë, kjo nuk është mençuri. Sidoqoftë, pas kësaj do t'i kthehem temës hutbes së sotme. Unë kisha zgjedhur një temë, mirë po pas ndërimit të jetës së disa antarëve të xhamatit do të udhëheqja edhe xhenazet e tyre. Për këtë arsye e kam ndruar temën dhe do të flas rreth disa gjërave të ndjerëve. Janë 3, gjithse njëri është dëshmor, tjetri është misionar i xhamatit dhe e treta ishte mbesa e Mesihut, Hazrat Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam. Vetite e këtyre njerëzve
kanë qenë të tilla që janë shembullore për çdo ahmedian. Janë shembull për ne, për shumë kënd nga ne. Për shumë kënd nga ne kemi mësim në jetën e tyre. Për këtë arsye mendova të udhës që t'ju tregoja gjerësisht jetën e këtyre tre të ndjerëve. Raportime që më kanë ardhur ose ato që unë i di personalisht rreth këtyre njerëzve janë të tilla që meritojnë të quhen man qadha nahbahu, domethënë janë ata të cilët e përmbushën betimin e tyre besnikërisht, të cilët i dhanë përparësi besimit mbi botën dhe e kaluan jetën e tyre dhe kanë shkuar përpara Zotit të Madhrishëm. Së pari do të përmend vëllain ton dëshmor, profesor Dr. Ashfaq Sahibin, i cili ra dëshmor ditët e fundit. Profesor Dr. Ashfaq Ahmed Sahibi ishte nga Lahori. Ai ishte 68 vjeç. Gjumën e fundit kur ai po shkonte në xhami me makinën e tij gjatë rrugës, një motociklist erdhi, pra një panjohur motociklist erdhi dhe qelloi me armë zjarri dhe ai ra dëshmor. Sipas raportimeve, ai ishte nisur për faljen për namazin e xumas me nipin e tij dhe me një shokun e tij, me nipin 12 vjeçar në makinë. Ai vet e jepte makinës dhe nipi i tij ishte në sedilen e pasagerit, ndërsa shoku i tij ishte mbrapa. Dhe gjatë rrugës, për shkak të trafikut të rënduar, makina ishte ndalur dhe në atë kohë erdhi një motociklist i panjohur dhe u afrua dritares shoferit dhe duke vendosur armë zjarri, pistoletën mbi kokën e tij, e qelloi me plumb. Dhe ai në vend ra dëshmor. Dhe dy të tjerë që ishin në makinë nuk u qelluan. Ahmediati në fisin e tij ka ardhur përmes gjyshit të tij, Sheikh Abdul Qadir Sahibi, kur Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam kishte ardhur në Ludhiana. Fisi i tij vjen nga Punjabi lindor që gjendet sot në Indi. Një ahmedian i kishte bërë ftesë gjyshit të tij që të pranonte xhamatin dhe ai pasi studioi me gjithë familjen e pranoi xhamatin. Përpara se të bëhej Pakistani, gjyshi i tij kishte ndëruar jetë, kurse pasi u ndërtua Pakistani, pra pasi u bë Pakistani, gjyshja e tij udhëhoqi fisin dhe ata u transferuan nga India në Pakistan dhe pasi qëndruan disa ditë në kamp, u qëndruan në Lahore, pra u vendosën në Lahore dhe aty ku do të linte edhe dëshmori në 69-ën. Pas pak kohe ky fis u vendos, pra u transferua në Rabwa. Dëshmori mësimet e para i kreu në Rabwa, pas shkollës së mesme u regjistrua në fakultetin e Lahorit dhe për këtë arsye gjithë familja u transferua përsëri në Lahore dhe aty do të vazhdonte edhe master edhe pastaj do të përparonte në mësimet aq sa që do të merrte edhe gradën e profesorit. Babai i tij, Sheikh Sultan Ahmed Sahibi, ishte komisar, ishte zëvendës komisar dhe dëshmori me bekimin e Zotit kishte bërë edhe vasiat
kishte dashuri të jashtëzakonshme ndaj kalifatit, falte namazin e tahajjudit, ishte shumë mikpritës, respektonte shumë përgjegjësitë e xhamatit. Gjithnjë ishte përpara në shërbimet ndaj xhamatit dhe ishte shumë i dashur dhe me sjellje të jashtëzakonisht mira. Kishte shumë dëshirë për të bërë tabligh dhe në rrethin shoqëror të punës ishte i shuar me këto veti. Ai ftonte edhe shokët e tij të punës në shtëpi dhe u jepte mesazhin e xhamatit me shumë ndikim. Dhe për këtë arsye shumë herë ai ka marrë edhe kërcënime. Por ai asnjëherë nuk u shqetësua për këtë dhe thoshte se kjo është diçka e vogël. Që nga fëmijëria ai kishte dëshirë të merrte pjesë në aktivitetet e xhamatit dhe ai shërbeu në shumë poste të xhamatit në mosha të ndryshme të jetës së tij. Ai ishte edhe kryetari i lagjes, pastaj dhe sekretar për tabligh. Këtë herë ai ishte caktuar, pra vitin e kaluar ishte caktuar sekretar i tabligut në Model Town të Lahorit dhe ai po bënte përpjekje të jashtëzakonshme në këtë drejtim dhe kishte bërë një strategji se si do të bënin tabligh. Bashortja e tij ishte sëmur prej kohësh për shkak të reumatizmit dhe ai i shërbente me shumë dashuri edhe bashortes e cila vitin e kaluar në dhjetor ndroi jetë. Ai nuk la pas asnjë fëmijë, kishte birsuar një djalë edhe ai. Ky djalë pikërisht ka tani 2 fëmijë dhe ndoshta pikërisht njëri prej këtyre 2 nipave të tij ishte edhe në makinë gjatë ngjarjes kur ai ra dëshmor ditën e xumas pra. Një vllai i tij jeton këtu në Birmingham. Ai thot se ishte vllai ynë ishte shumë i dhemshur edhe pse ishte më i madhi dhe na rriti jo si vllai i madh por si baba. Na mësoi Kur'anin, na mësoi namazin me përkthim dhe të gjitha mësimet fetare ne kemi mësuar prej tij, thot. Ai na ndihmoi shumë, thot, edhe në arsim në shkollë, takonte mësuesit tanë dhe mbete i shqetësuar për ne, në përgatiste për aktivitetet e xhamatit, na jepte inkurajim që të merrnim pjesë në garat akademike të ijtimas së xhamatit dhe gjithnjë na merrte me vete në xhami, në aktivitete të ndryshme të xhamatit. Dhe na këshillonte të bënim detyrat e xhamatit. Ai gjatë kohës së kalifit të 4 kishte parë një ëndër dhe vllai i tij thot se i kujtua më një herë 2 ditë pasi ndroi jetë, pra pasi ra dëshmor. Ajo ëndra ishte që kur kishte parë që në xhamin e lagjes tyre po bëhej njoftimi që kalifi i 4 ndroi jetë dhe pastaj shikon që në kutin postare kishte një thik. Atëherë ai e kishte interpretuar këtë ëndër që xhamati do të bënte shumë sakrifica dhe kur dhe me njoftimin e ndrimit të jetës së kalifit të 4 ishte interpretimi i tij ishte që gjatë kohës së tij xhamati do të përhape kaq shumë sa që pastaj ajo ëndër u plotësua edhe në këtë mënyrë që kur kalifi 4 ndroi jetë, xhamati ka pasur kanalin MTA dhe e gjithë bota e pa pra lajmin e vdekjes së tij dhe mirë po ishte edhe kjo që thika simbolizonte edhe jetën e tij që ai do të binte dëshmor. Vllai i tij thotë se ai na parakaloi të gjithë dhe na nderoi duke u bërë dëshmor i parë në fisin ton. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet. Ai la pas 6 vëllezër dhe 1 motër. Gjenazja e dytë është e një misionari të xhamatit i cili është
H. Nasruddin Sahibi, misionari kryemisionari i provincës Godavari të Indisë. Ai ndroi jetë më 7 prill 2017, u mbyt në lumin Godavari të Indisë në moshën 41 vjeçare. Gjatë ditës së ngjarjes, ai me antarët e xhamatit dhe me emirin e xhamatit të Sikandrabadit, pas namazit të sabahut, kishte shkuar te lumi i Godavari. Ai edhe pse dinte not shumë të mirë, dinte shumë mirë not, pasi antarët e xhamatit po notonin, ai u zhduk dhe pastaj bashkë me ndihmën e peshkëtarëve, pas 2 orësh gjetëm kufomën e tij në bregun e lumit. Babai i tij ishte i pari Ahmedian në zonën e tij dhe përmes atij xhamati u themelua atje, ndërsa nëna e tij Qila Pura Sahiba ajo ishte gjithashtu Ahmedianet e para të asaj province. Ajo pra misionar Sahibi në vitin 2000 kreu fakultetin e xhamatit dhe së pari shërbeu në provincën Andhra Pradesh. Ai shërbeu edhe në xhamatin Chintakunta edhe ishte shumë i sinqert. Gjatë kohës kur ndroi jetë, ai ishte në Zila Godavari. Bashortja e tij thoshte se ai u desh të qëndronte edhe në vende ku xhamati kishte vetëm në qendër. Edhe ai edhe atje familjen e merrte dhe namazet i falte me xhamat dhe u jepte dars. Edhe ky është një mësim për gjithë misionarët, që edhe sikur të mos ketë antar, edhe sikur të mos vinë njerëz në xhami, namazet duhet të jenë me xhamat, le të jetë bashkë me familjarët. Bashortja e tij gjithashtu thot se në Kamaredi, kur ai ishte përcaktuar si misionar në Kamaredi dhe po shpërndante fletushkat, u kap dhe kundërshtarët e rahën pa mëshirë, por ai vetëm me bekimin e Zotit shpëtoi. Pastaj bashortja i thot që i thash që këtu nga që ka shumë kundërshtim, shkruajini një letër, bëni një kërkesë qendrës që t'ju transferojë në Kerala, pra në vendlindje. Ai thot se mirë, unë do t'i shkruaje edhe qendra do të më pranojë, do të më transferojë atje, por ahmedianët që janë këtu, si do të përballen me këtë kundërshtim? Ku do t'i transferojmë këta? Armiqësia njësoj do të mbetet për ta. Kështu që më tha mua që nuk është e mirë që ne të transferohemi vetëm për shkak të kundërshtimit. Ne kemi dedikuar jetën dhe duhet ta përmbushim dedikimin ton, cila do të jetë cila do të qofshin rrethanat. Edhe pastaj më tha, thot ajo, që edhe pastaj nëse unë do të kem shansin për të rënë dëshmor, nuk ka gjë më të madhe sa kjo. Pastaj kaq i thjesht ishte që asnjëherë nuk bleu ndonjë orendit të vetë dhe thoshte se nga që jemi të dedikuar, ne duhet të mbijetojmë me ato që na jep xhamati dhe kudo që të thot xhamati do të shkojmë dhe të mos blejmë gjëra që të na bëhen pengesë kur xhamati të na transferojë diku tjetër. Pra edhe ky është një shembull për një të dedikuar. Vitin e kaluar ai u transferua në Amlapuram, ku ai ishte i përpikt për t'i dhënë mësim Kuranit fëmijëve dhe shumë kilometra shkonte me biçikletë edhe u jepte mësim, pra mësimin e Kuranit. Edhe ky është një shembull për misionarët. Ai ishte shumë mikpritës. Bashortja thot se kur fëmijët kishin pushime dhe unë shkoja në Kerala edhe ai gjende vetëm, ai vetë gatuante edhe për mysafirët. Ai dëshironte shumë të binte dëshmor
siç u kam thënë edhe më herët. Shpesh shikonte në ëndër kalifin e dytë të Mesihut të Islam dhe babain e tij. Dhe thoshte që babai i tij i bënte ftesë që të shkonte tek ai. Kështu që edhe kjo është një mënyrë e dëshmimit, pra rënies së tij dëshmor, sepse ishte ngjarje ku ai kishte shkuar me shërbimin e xhamatit, me antarët e xhamatit, edhe ky është një lloj shahadeti. Pra shahidi. Ai bënte shumë lutje, ishte trim në tabligh, shumë herë kundërshtarët e morën peng edhe e rrahën pa mëshirë. Unë kam përmendur në ngjarje të tillë të tij dhe hoxhallarët e kishin rrahur, e kishin sfilitur pa mëshirë. Nëna e tij, pra njerëzit që ai la pas, nëna e moshuar, bashortja, 2 fëmijë dhe 2 vëllezër. Njëri është amiri i xhamatit të një provincie të Keralas dhe një tjetër është përsëri misionar e Shamsuddin Sahibi, i cili shërben në Kadian. Ata misionar që shërbyen bashkë me të, njëri prej tyre quhet Navidul Fatah Shahid Sahibi, i cili thot se Maulana Eq Nasiruddin Sahibi ishte banor i Keralas. Afërsisht prej 18 vitesh ai shërbente në provincën Andhra dhe Telangana. Shpesh për këtë arsye në këto unë e takoja, nga që ishim në të njëjtën provincë, në takimet e xhamatit gjithmonë ule me shumë përulësi, gjithmonë mbete i gatshëm për të bërë ndonjë shërbim të xhamatit, ishte shumë i dashur, ishte dietar me vepra, rregullisht falte tahajjudin, çdo ditë bënte tabligh dhe terbiat. Në çdo ditë kishte caktuar pak kohë që të bënte edhe punë të zyres, edhe kujdese shumë edhe për të vegjëlit, dhe kur dilte nga shtëpia nuk kishte asnjë farë frike nga askush. Dhe për këtë arsye ai kishte një rreth shumë të gjerë edhe të jo ahmedianëve. Ishte shumë i dashur tek të gjithë. Thot se unë asnjëherë nuk kam parë rudhat në ball. Ai takonte edhe muallimët me shumë modesti dhe kaq shumë i donte, saqë çdo kush kur e takonte donte të flijohe për të. Ai studionte me shumë përpikëri librat e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe çdo ditë kishte ndar një kohë të caktuar, edhe këtu është një mësim për çdo misionar, edhe është një mësim shumë i rëndësishëm që të studioni librat e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Nuk shkujdesi asnjëherë nga leximi i Kuranit, ditarin çdo ditë e shkruante rregullisht. Dhe çdo gjë që vinte nga kalifati e dëgjonte me vëmendje. Fjalimet e mia, pra fjalimet e kalifit, thot ai, fjalimet e kalifit dëgjonte me vëmendje dhe përpiqej maksimalisht të zbatonte çdo urdhër dhe nuk nxirrte justifikime nga ana e tij. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme për misionarët, për të dedikuarit. Ai ishte i dashuruar pas kalifatit dhe pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe pas Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Këto ishin veti që rezatonin qenien e tij. Kundërshtarët në Kama Reddi e morën në peng dhe e morën në një xhami të tyre dhe e rrahën pa mëshirë, dhe ai duroi të gjitha rrahjet. Misionar Sahibi në fjalë thot që kur ai ishte shtruar në spital pas asaj mizorie, shkova dhe vizitova dhe pash në spital ishte tërësisht i mbuluar me fasho, por fytyra buzëqeshte,
kishte një ëmbëlsi shpirtërore. Dhe vetë më tregoi gjithë ngjarjen që kundërshtarët e pyesnin se çfarë deklaroi Mirza Ghulam Ahmedi. Edhe ai thoshte se ai ka deklaruar të jetë profet nën hijen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kundërshtarët e rrinin pa mëshirë edhe lodheshin edhe pastaj pyesnin çfarë është profetizmi nën hijen e profetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai thoshte që ajo është që të kur njeriu gjen profetizëm nën pra profetësin nën shërbimin ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, ata përsëri filluan të rrinin pa mëshirë, edhe lodheshin. Edhe përsëri bënin ndonjë pyetje dhe ai përsëri jepte përgjigje dhe vazhdonte. Kështu që ai thoshte që me bekimin e Zotit në rrugën e Allahut kam marr këto rrahjet, goditjet. Kur ai do të transferohe, thoshte që unë po largohem nga ky vend, por më tha, pra ky misionar sahibi që përshkruan më tha që mos keni frikë, këtu kur do të shërbeni ju do të fitoni shumë bekime. Dhe kështu që ai u la mësim edhe të tjerëve, duke thënë se të mos kenë frikë edhe me guxim të përhapni mesazhin e xhamatit. Një muallim sahibi, vazir sahibi pra, thot që unë gjithnjë e kam para të falës të rregull të tahajjudit, të namazeve të përditshme, të dashuruar pas kalifatit dhe mikpritës dhe ruajtës të shpenzimeve të kota, pra nuk shpenzon të gjërat kot pra. Çfarë do pyetje që të bëje, ai jepte përgjigjen shumë të saktë. Gjatë udhëtimeve kur takonte me hudamët, rfente ngjarje të ndryshme, besimnxitëse të xhamatit, dhe për këtë arsye ne e donim shumë shoqërinë e tij. Ai thot se një herë kur pas shpërndarjes së fletushkave kundërshtarët bën plan që ta sulmonin misionarin e ndjerë, ishte data 20 shkurt, pra dita e birit premtuar, dhe ishte një mbledhje në qendrën e xhamatit, dhe ai për këtë arsye kishte dalë herët dhe kishte ardhur në qendrën e xhamatit, dhe ndërkohë afërsisht 100 kundërshtar kishin dalë në kërkim të tij dhe nuk e gjetën sepse ai kishte dalë herët nga shtëpia. Mirë po ata zgjodhën një rrugë tjetër edhe kapën muallimin, pra misionarin e vogël, i cili po shkonte bashkë me familjen e tij, pra me bashkëshorten dhe me fëmijët, e ndalën në rrugë dhe i thanë, derisa nuk vjen Nasiruddini, pra misionar sahibi, përpara nesh, nuk do të t'ju lirojmë. Kur Nasiruddin sahibi i mori vesh, menjëherë doli nga qendra e xhamatit dhe erdhi dhe u tha se unë jam Nasiruddini. Kështu që kundërshtarët e liruan familjen e misionarit tjetër, edhe këtë filluan të rrinin dhe e morën peng, edhe e rahën keqas, aq sa që më në fund vetëm përmes policisë ai u lirua, përmes ndërhyrjes së policisë. Dhe faji ishte që ai predikonte se Mesiu Premtulli sallallahu alaihi wasallam ka ardhur, edhe kundërshtarët e insistonin që ai të pohonte se Mesiu Premtulli sallallahu alaihi wasallam nauzubillah ishte gënjeshtar. Zoti ja ngrit nivelet në xhenet, u dhën durim fëmijëve dhe bashkëshortes. Gjenazja e tretë është sahibzades Amatul Wahid Begum sahibës, e cila ishte bashkëshortja e sahibzada Mirza Khurshid Ahmed sahibit, dhe ajo ndroi jetë më 10 prill 2017 në moshën afërsisht 82 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajo ishte
vajza e vogël e Mirza Sharif Ahmed Sahibit, edhe kështu që ishte edhe tezja ime, ishte mbesa e Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe e Hazrat Nawab Muhammad Ali Khan Sahibit. Ajo u varros në Beheshti Makbera të Rabvas. 2 herë ajo ka kaluar sëmundje të rëndë, por e duroi me shumë guxim dhe kuraje. Dr. Nuri Sahibi shkruan rreth saj që afërsisht në 2 dekadat e fundit ajo vjonte e sëmur, por ishte gjatë gjithë kësaj periudhe ishte një shëmbëltyr e durimit dhe e mirësisë. Me shumë kuraj dhe guxim duroi sëmundjen, kishte kancer dhe shpesh për shkak të krizës edhe fizikisht edhe mendërisht sfilite. Megjithatë, buzëqeshja rezatohe gjithmonë në fytyrë dhe edhe mjekimin e duroi me shumë kuraje. Dhe me të gjitha aftësitë që Zoti ja kishte dhuruar, nuk ndali punët e përditshme dhe shërbimet në xhamat. Me shumë guxim dhe me shumë durim luftoi sëmundjen. Dr. Sahibi shkruan që ajo punonte buzëqeshur dhe pa frikë dhe ishte tërësisht e pajtuar me pëlqimin e Zotit. Edhe në sëmundje kujdese për shtëpinë, kujdese për bashortin. Me bashortin kishte një lidhje të jashtëzakonshme, shembullore. Edhe pse ishte sëmur, por kur bashorti pati një angioplasti, e harroi sëmundjen e vet dhe u kujdes tërësisht për të. Një prej vetive të veçanta të saj ishte mikpritja. Kurdo herë të vinte në një mysafir, e mirëpriste me shumë përullësi, sidomos në ditët e gjelsës ose në ditët kur bëhe shura, pra mbledhja e shuras. Shpesh priste mysafir në shtëpinë e saj. Pas sëmundjes erdhi edhe këtu në Londër 2 herë. Unë e kam takuar në 2005 në Kadian për herë të parë pasi u bë kalif. Pastaj kur erdhi këtu edhe atëherë kam takuar 2 herë. Kishte një sinqeritet dhe përullësi të skajshme ndaj kalifatit. Dhe pavarësisht se ishte e madh në moshë dhe prapë se prapë më takonte me shumë përullësi. Me nënën time, ajo ka pasur lidhjen edhe të kunatës. Megjithatë, nga mosha, ajo nga që ishte vajza e vogël e Hazrat Mirza Sharif Ahmed Sahibit, dhe për këtë arsye, motra ime e madhe dhe ajo ishin moshatare. Dhe për këtë arsye, nëna ime gjithmonë u soll si nëna e saj, dhe edhe ajo asnjëherë nuk e kujtoi atë si kunat, por kishte respekt shumë të madh ndaj saj, pra ndaj nënës sime, dhe kishin një lidhje që ishte shembullore mes tyre. Nikahu i saj ishte bërë nga Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam më 26 dhjetor 1955, dhe në atë kohë bashkë me të ishin bërë edhe niqahet e tjera. Ishte Sayyid Mir Mahmud Ahmed Sahibit me të bijen e Kalifit të dytë dhe nikahu i të bijes Chaudhry Sarzafullah Khan Sahibit me Ijazul Haq Sahibin.
Kështu që kalifi i dytë në atë kohë, përpara se ta fillonte gjelsen, pra me 26 dhjetor, njoftoi për këto niqahet, pra këto 3 niqahet. Dhe tha se zakonisht niqahet i shpall me datën 29 dhjetor, por këtë herë kam një përjashtim, sepse këto niqahet më kërkojnë të ndjek këtë rrugë, sepse niqahu i parë është vetë së bijes sime, e cila pra është me Mir Mahmud Ahmed sahibin, dhe niqahu i dytë është e bijes Chaudhry Sarzafullah Khan sahibit, dhe niqahu i tretë është i së bijes Mirza Sharif Ahmed sahibit, pra bëhet fjalë pikërisht për të ndjerën. Dhe për të tha se ajo do të martohet me Mirza Khurshid Ahmed sahibin, i cili është i dedikuar dhe aktualisht po studion fakultetin e xhamatit dhe më pas do të shërbejë si misionar. Më pas Hazrat Kalifi i dytë tha edhe bëri edhe lutje dhe tha që Allahu i Madhrishëm i bekoft të gjitha këto niqahet, dhe edhe Zoti mundsof që përmes këtyre të buroj forca e xhamatit në të ardhmen. Me bekimin e Zotit, Zoti i ka dhënë së ndjerës 6 djem dhe 4 prej tyre janë të dedikuar. 2 janë mjek në Fazle Umar, spitalin Fazle Umar, një është doktor i shkencave dhe shërben në sektorin e arsimit në xhamat, një tjetër shërben si avokat në Sadr Anjuman Ahmadiyya. Shërbimet e saj në Lajna shtrihen për gjatë 29 viteve. Ajo ka shërbyer si sekretare Senato Tijaret dhe si zëvendës kryetare e grave, dhe ajo ka pasur një veti interesante që shumë të varfërve, pra grave të varfëra, u mundsoi profesion duke u mësuar, dhe për këtë arsye në shtëpinë e saj shpesh vinin gra të varfëra në shtëpi për të mësuar. Një prej vetive të saj shembullore ishte edhe bindja ndaj eprorit të saj, pa marrë parasysh se sa ishte mosha apo pozita e eprorit. Bashortja ime tha se kur ajo ka qenë kur bashortja ime ka qenë Sadr Lajna Rabwa, ajo ka qenë sekretare e kabinetit të saj, dhe gjithmonë ajo i shërbeu me shumë përullësi dhe me shumë bindje, dhe çfarëdo përgjegjësie, çfarëdo pune i kishte ngarkuar, ajo e kreu me shumë përkushtim. Bashorti i saj Mirza Khurshid Ahmed sahibi thot se si një grua e një të dedikuari, ajo asnjëherë nuk më ka bërë kërkesa. Gjithnjë u kujdes për edukimin e fëmijëve, dhe fal edukimit të saj, me bekimin e Zotit, 4 prej 6 djemve janë të dedikuar në xhamat. Dhe përveç fëmijëve, ajo shërbeu edhe fëmijët e shërbëtorëve që ishin në shtëpi, dhe edhe atyre u jepte mësimin e Kuranit bashkë me fëmijët e vet. Dhe ka shumë fëmijë, ka një numër të madh fëmijësh të cilët lexuan Kuranin për herë të parë përmes saj, edhe Kuranin edhe pastaj përkthimin e saj ke Kuranit. Thotë që gjatë kohës kur ajo studionte në universitet, ka parë në ëndër që daja i saj solli 2 byzylyk floriri shumë të shtrenjtë, dhe tha se 65 dhe 82. Dhe ajo pyet përsëri se çfarë do të thotë 65 dhe 82.
Dhe mirë po nuk merr ndonjë përgjigje. Dhe ajo thotë që këtë e ka kuptuar më vonë, që në vitin 1965 do të ndronte kalifi i dytë, do të ndronte jetë Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu, dhe në vitin 1982 do të ndronte jetë Hazret Kalifi i tretë i Mesihut Premtuar alayhi salatu wasalam. I biri Adil shkruan që në kohën e Gjelses Salanës në shtëpinë tonë vinin afërsisht 100 mysafir, dhe ajo kujdese për të gjithë njësoj. Dhe kur kalifi i katërt radhiyallahu anhu bëri mërgim, ajo ishte ajo që përgatiti ushqimin e rrugës së tij vetë me duart e veta nën mbikëqyrjen e vet, bëri të gjitha përgatitjet e ushqimit duke përzgjedhur ato gjëra që pëlqente kalifi i katërt. Edhe e njëjta sjellje ishte edhe me mua. Halva që ajo bonte, vetëm ajo bonte, përgatiste edhe për mua me shumë dashuri. Ajo i shërbeu edhe nënës së vet shumë, edhe vjerës shumë, dhe kunatët e veta i mbajti si fëmijët, si vajzat e veta. Ishte shumë e përpik në namazet, edhe fëmijëve këtë mësim u dha. Dhe pas namazit të sabahut i mbante fëmijët që të recitonin Kuranin për ditë. Kujdese shumë për të varfrit, për shërbëtorët, për në punësit e xhamatit. Unë kisha, si që thash, lidhje shumë të ngushtë me të, për shkak se ishim në një shtëpi. Dhe pasi u bëra kalif, djali i tij shkruan që u shqetësua dhe tha se punët që unë bëja, pra punët e tokës saj, që unë i bëja, ishte shqetësuar se kush do të bënte. Edhe pastaj unë i thash se mos u shqetëso, Zoti vetë do të hap rrugën. Edhe pastaj nuk më ka kërkuar asnjëherë. Edhe ishte shumë e kënaqur gjithmonë me pëlqimin e Zotit. Një kunate e saj, e cila është, pra ajo shkruan që lidhja jon me të ishte si një nëne me vajzën e vet. Pasi neve në ndroi nëna, ajo thot, pra ajo kujdese shumë për ne, vetë bëri përgatitjet e dasmës son, dhe çdo bajram na dërgonte dhurata. Ajo rriti shumë fëmijë jetim në shtëpinë e saj, dhe sidomos vajzat, dhe i rriti jo vetëm për pak kohë, por deri në kohën kur ato u martuan, përgatiti edhe dasmat e tyre, dhe madje edhe për fëmijët e tyre u kujdes. Një tjetër kunate saj shkruan që njëherë unë i kisha kërkuar se në gjerin nga çfarë moshe kishte filluar të falte tahajjudin, ajo nuk më përgjigj, edhe donte ta ndronte bisedën, mirë po unë e insistova. Atëherë më tha që kur kam qenë 12 vjeçe, kam filluar të fal rregullisht namazin e tahajjudit. Në këtë mënyrë, pra po ashtu ajo me shpenzimet e veta rregulloi, përgatiti vesh mbathjet, bijuteritë për dasmat e të gjitha vajzave që i edukoi dhe i rriti vet. Njerëzit që nuk kishin ushqim, që ishin të varfër, u dërgonte ushqime nga shtëpia e vet. Një ngjarje që tregon lidhjen e saj me kalifatin, na tregon një thot që ai rrëfimtari thot që
ajo kishte një shishe mjalti dhe unë i kërkova, ajo tha se jo, nuk mund të jap dot sepse këtë ma dha kalifi Hazuri, edhe unë kam një tjetër shishe mjalti edhe atë pastaj ma dha mua. Ajo ka pasur pra si që thash 6 nuse. Ajo kujdese për të gjitha një lloj. Njëra është bia e një ahmediani që jeton këtu në Angli, nëna e saj është e sëmur, dhe për këtë arsye asaj u desh të vinte këtu në Angli. Pavarësisht se ajo vetë ishte sëmur, i tha nuses saj që të shkonte për të kujdesur për nënën e vet, dhe tha, mos ki merak, unë do të kujdesem për fëmijët e tu, edhe pse ishte shumë e sëmur. Motra ime e vogël, Amatul Qudus sahiba, thot se kur u merrte punë në punësve të xhamatit, u merrte me shumë butësi për punët, për ekspozitën, sepse ajo ishte ngarkuar për këtë gjë. Dhe edhe në çështjet e organizimit ajo ishte mjeshtër. Kujdese edhe për çështjet familjare në punësve të xhamatit. Motra ime e vogël thot se njeriu në jetë ka luhatje, por tek ajo kemi parë që jeta e saj ishte ngushtësisht e lidhur me Kur'anin dhe me hadithin e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Kur shikonte që shkeleshin ose bëhet në një gjë kundër traditës së xhamatit, haptas fliste për të dhe përpiqe me çdo kusht ta përmirësonte situatën. Edhe pse ishte shumë e përkthjelur nga që ishte e vogla në shtëpi, por ishte shumë e porulur. Dhe megjithkënd takohej me buzëqeshje. Motra ime më e madhja, Amatur Rauf sahiba, thot se kur ne jetonim me Hazrat Mirza Sharif Ahmed sahibit në Lahore, atëherë Mirza Sharif Ahmed sahibi na mësonte Kur'anin rregullisht edhe hadithin. Dhe pas saj edhe Amtul Wahid sahiba, pra tezja jon, u lidh kaq shumë me Kur'anin dhe hadithin sa që jo vetëm që mësoi vet edhe etapa tjera, por u dha mësim shumë fëmijëve. Një fëmijë që kishte vështirësi të fliste, edhe atij fëmijë pra i dha mësimin e Kur'anit, dhe sot ai fëmijë edhe flet edhe lexon Kur'anin. Thot përsëri motra ime që gjatë studimeve në fakultet, pas si mbaronte faljen e tahajjudit dhe namazit, fillonte studimet për përgatitjet për provimin. Shumë njerëz më kanë shkruar rreth saj, djali i tij për shembull shkruan që përpara se unë të bëhesha kalif, ajo ka pasur një lidhje tjetër me mua, shumë të ngushtë, dhe pasi u zgjodha si kalif, i tha të birit që tashmë unë nuk kam një lidhje tjetër me kalifin përveç lidhjes së kalifit dhe të një shërbetoreje. Edhe këtu kur vinte, edhe pse ishte shumë e sëmur, kur unë vija për të takuar, menjëherë qohej në këmbë, edhe pse unë i thosha të mos bënte mirë, po ajo nuk më dëgjonte. Ishte tërësisht i mbështetur tek Allahu. Njëherë kur djali i tij vogël u martua, përpara se të martohej djali i madh, ajo kishte ndar një pjesë të shtëpisë së tij për djalin e madh. Bashorti i tha, nga që po martohet i vogli, më mirë jepi atë pjesë të voglit. Ajo tha se jo, unë atë e kam lënë për të madhin, edhe për të voglin vetë Zoti do ta rregullojë. Edhe në ato ditë rastësisht ajo duke lexuar Kur'anin
u përqendruat në një ajet edhe tha bashortit që nga ky ajet un kam besim që Zoti do të më plotësoj dëshirën. Dhe nga që ajo kohë ka qenë kohë e lirë dhe ajo ka pasur pra i erdhën të ardhurat nga një rrugë 100.000 rupi edhe rregulloi pjesën e shtëpisë edhe për djalin e madh. M'falni, për djalin e vogël. Pastaj i njëjti djalë shkruan që kur mori vesh për vdekjen e kalifit të katërt, ne të gjithë kishim shkuar në xhami, edhe nëna ime ishte e tronditur dhe në atë kohë kunata ime filloi të qante me zë të lartë, ajo i tha menjëherë të heshte sepse ishte një sprov dhe i tha se është një sprov për të gjithë xhamatin dhe ne këtë kohë duhet të kalojmë vetëm me lutje. Edhe i njëjti djalë shkruan gjithashtu që kur kam qenë 9 vjeç, ishte koha kur kishte ndëruar jetë kalifi i tretë, edhe nga që isha fëmijë unë qesha për një gjë, edhe menjëherë më qortoi shumë ashpër duke thënë se i gjithë xhamati është i shqetësuar dhe ti po qesh, pra që në vegjëli na tregoi, na mësoi rëndësinë e xhamatit. Ajo pastaj gjithashtu u bonte premtime të ndryshme fëmijëve, duke dhënë edhe çokoladata dhe gjëra të ndryshme, por njëkohësisht u jepte mësimin e Kuranit. Një tjetër vajzë që është rritur në shtëpinë e saj, pra që ishte jetime, e cila tashmë është e martuar dhe burri i saj punon pikërisht këtu në private secretary office, në zyrën private secretary. Ajo thotë që më rriti që kur kam qenë e vogël edhe pas martesës kur erdhi në shtëpinë time pa një divan të prishur, më pyeti nga të ka ardhur ky divan, i thash dikush më ka falur, ajo tha se le hiqe këtë, edhe menjëherë pastaj më porositi më bleu një divan të ri. Dhe një tjetër ajo ka pasur edhe vëllezër dhe motra prej një mëndeshe, nga që ishte ushqyer nga një mëndesh, ajo ka pasur edhe vëllezër. Edhe për ato lidhjet u kujdes shumë. Për shembull, një djalë i mëndeshës i jeton në Zvicër, ai thotë se kur babai im ishte sëmur, ajo u kujdes shumë për të. Po ashtu ajo ka pasur një motër mëndesh, pra prej një mëndeshe. Edhe ajo thotë se me shumë përullësi ajo u kujdes për nënën time kur nëna ime ka qenë sëmur. Pra ajo ka pasur shumë veti, Allahu bëft që edhe fëmijët e saj të trashëgojnë vetitë e saj dhe të kenë lidhje të veçantë dhe besnik me kalifatin. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet. Pas namazeve do të udhëheq të trija këto xhenaze, ghaib, الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر